modeli i jetës dhe i veprimit tonë është vetëm një, Krishti shërbusi ynë. Dhe kjo famulli, si thashtë në fillim, mund të jetë lumtur, mund të jetë falendërueshme për dy figurat e ndritshme të kombit dhe të kishës sonë, të lumin Don Shtjefën Kurtin, martirin e pagëzimit, dhe Shenanën Tereze, martirën e flijimit, të dhurimit dhe të dashurisë. Dhe ashtë Zoti, me ndërmjetësien e Shenrokut, që gjithë ne, nga kjo ditë, nga kjo fest, të nxjerrim shumë hire dhe virtyte. Mbi të gjitha, të ngjallet feja, e të zgjohet shpresa, dhe mbi të gjitha, të dhezët dashuria, për Zotin atin ton të mirë, dhe për njeriun vla apo motër. Amen. Qoftë lavduar Jezu Krishti.